plerat vjojnë të mbajnë të pushtuar qendrën e dursit, duke indinjuar në këtë mënyrë qytetarët e vjetër dhe ata të rinjë të dursit. Prej të pakten, 3-4 ditësh në gjithër me murin e bashkisë të dursit, ka njësër të akumulot një grumbullim abuziv mbeturinash. Themi abuziv për vetë faktin sa aty mungojnë krejtësisht kosët e hedhjesë mbeturinave. Vetëm 28 orë pasi radiotelevizioni Adrianet pas qëroj se pleherat kanë mosyr dhe rrëthuar bashkin e dursit. Kjo e fundit për mes institucionave në nëvarsin e saj, ka vendosur koshat për hedhin e mbeturinave. Dy dit më parë në këtë teritor, vetëm 10 metra largë murit lindor të bashkis, pleherat hidheshin rifugjo duke ndotur mjedisin dhe duke emotuar erë të keqe në zemër të dursit. Për fatë të mirë, sigurisht edhe falë ndërhyrjes mediatike të Adrianet, këtu morën masa për të vendosur me urgjens kazanët e hedhjës të mbeturinave, por lindë natyrshëm pyetja. Përse periferia për përbalet me këtë situatë, sigurisht që kjoj problem është një qështje e vjetër midisore dursit, ndaj së cilës bashkia duhet të reagoj me të njëti në rritëm dhe shpejtësi, si kur se ndodhi në murin e sajë muri i cili deri dje ishte pushtuar nga mbeturinat